Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi si çdo ditë në 15:30 me shumë energji të jashtëzakonshme për një emision, i cili nga hëna në të prant të i dedikohet të gjithë të rinjve që në ndjekin nga ekrani. Risi pas risie dhe informacion pas informacioni. Edhe në këtë rubrik të parë, padyshim që nuk do të mungoj, si që jeni mësuar, një temë specifike e cila do të na afroj paksa me këto standardet e bukurisë apo me mënyrën se si personazhet më të njohur, VIP, të cilët le të themi i kemi idhuj, kujdesen për veten e tyre. E kryesisht për lëkurën. Një ndër ikonat që mund të përmendim sa i përket bukurisë së përjetshme, padyshim që është Celine Dion. Ju e dini atë, kam përshtypjen ju kujtohet më njëherë kënga e famshme tek Titaniku apo shumë e shumë të tjera, pavarësisht se nuk është pjesë e gjeneratës Z, por do ta lidhim me një fakt vërtet interesant apo le të themi 100% real. Ajo ka ditur të qëndrojë e bukur gjithmonë, por ka një arsye për këtë. Ka disa sekrete bukurie të cilët personazhet le të themi hollywoodiani kanë, duke qenë se kanë një staf të jashtëzakonshëm që merret me ta, por ka ana tjetër edhe çelse apo benefite të cilat le të themi prej jetës së tyre të showbizit kanë ditur ti mësojnë edhe ti praktikojnë në veten e tyre. Kështu ne do të vjedhim pak nga rutina e tyre përditshme për t'ia transmetuar edhe publikut, edhe juve që na ndiqni si këshilla sa i përket një bukurie të përjetshme, thënë kështu në thonjze padyshim apo për të pasur një bukurie natyrale ashtu sikundër edhe Celine Dion. Sepse për hir të vërtetës ka një paralelizëm shumë të madh midis faktit se shumë prej nesh zgjedhim të jemi të bukur natyralisht, qoftë edhe me ato le të themi rrudhat që mund të fillojnë të dalin, qoftë edhe me ato aknet, më shumë nëse flasim për moshën e gjeneratës Z. Çdo gjë, nëse është natyrale, është e bukur. Nga ana tjetër janë edhe ato versionet e të qëndruarit, le të themi, pas operacioneve plastike, pas botoksit, pas fillerave. Janë këto tema të cilat ne si gjenerat zën nuk do të duam që t'i vazhdojmë, t'i praktikojmë dhe të bëhemi pasardhës të asaj që po shohim si një fotokopje e të gjithëve që të gjithë e dim këtë që është një fakt që duhet përmendur. Ndoshta një ndërhyrje lehtë, patjetër që po ne ju mbështesim në çdo gjë, por jo, ky versioni që është bërë tani kaq i zakonshëm. Kështu për të pasur natyralisht bukurinë, le t'japim disa këshilla të vogla. Pavarësisht se personazhet mund të jenë në mosha të mëdha, ata i sfidojnë vitet e tyre në mënyrë natyrale. E në rastin e Celine Dion, e cila ndoshta edhe me rrudhat apo flokët e thinjura, është ende e freskët dhe duket rinore fal rutinës së saj të thjeshtë dhe kujdesit që ajo ka për lëkurën e veten e saj, fal një mentaliteti pozitiv. Ka një rutinë shumë të thjeshtë të kujdesit të lëkurës. Le të flasim paksa në detaj për sa i përket kësaj pjese. Ndjekja e një rutine të ndërlikuar bukurie nuk është gjithmonë gjëja më e mirë në fytyrën tuaj. Celine Dion për shembull apo personazhe të tjerë të famshëm dhe të njohur për bukurinë e tyre, pastrojnë dhe hidratojnë lëkurën e saj dhe mbajnë furçat e pastra për të parandaluar bakteret që futen në lëkurë. Pastrojnë fytyrën, hidratojmë atë dhe mbajnë të pastër produktet që përdorim. Tre hapat shumë të thjeshta për të cilat ne sapo folëm, të mbajmë një lëkurë sa më të pastër, një fytyrë sa më të qetë me produkte të pastra. Ne ndonjëherë le të themi bëhemi paksa dembel, sidomos kur vjen puna tek vajzat, se e dim që djemt nuk përdorin make-up, e nga ana tjetër ato furçat nuk le të themi jemi shumë pozitiv për t'i pastruar her pas here. Por më sa duket ka qenë ky një ndër çelësit më të mira të personazheve të Hollywoodit, të cilët me estetikën e tyre apo me dëshirën për të qenë sa më të pastër kanë edhe fytyrën e tyre më të qetë apo edhe më të bukur siç ne e shikojmë në ekran. Megjithatë, produktet të cilat ata përdorin dhe që sugjerohen më së shumti edhe nga dermatologët, duke qenë se janë brenda fushës, kanë të bëjnë me produkte që janë në formë vajore. Por për të shpjeguar arsyeën pse, le ta flasim bashkë në detaj. Nga hidratimi i lëkurës deri në parandalimin e shpërthimeve aknore dhe të bezdishme, vajrat kanë shumë përfitime për lëkurën. Shumë të famshëm përdorin vajin e ullirit mbi produktet e shtrenjta të kujdesit të lëkurës për të ruetur pamjen e tyre rinore. Dhe nga ana tjetër, përdorimi i grimit me bazë vaj mund të ketë favore në lëkurë. Prandaj zgjidhni gjithmonë formula me bazë vaj. Një tjetër truk i cili është vërtet interesant që le të themi sugjerohet pafund nga ata të cilët janë brenda kësaj fushe dhe patjetër që janë specialistët e bukurisë, është mënyra se si mbajnë flokët ndikon edhe në fytyrën tonë. Ndalemi pak këtu për ta shpjeguar se e di që po mendoni që ç'lidhje ka.
Celine Dion për shembull, meqë kemi marrë si një rast studimi sot, flokët i mbajnë gjithmonë lart dhe të tërhequra, kështu do të tërhesh dhe fytyrën e saj për të eliminuar le të themi atë fytyrën e rënd. Nuk po flasim vetëm për pjesën e rrudhave, por duke qenë se fytyra gjithmonë është pëlqyer që të jetë e tërhequr pa përdorimin e fijeve të ndryshme, me sa duket mënyra se si ne mbajmë flokët ndikon edhe në atë rutinën e përditshme që kap fytyrën tonë, sepse tërhesh të gjithë muskujt e fytyrës duke realizuar kështu një botox në thonjë natural. Pika tjetër për të cilën do të ndalemi është në fakt edhe fundit, por unë do doja të zgjatesha pak më shumë duke qenë se jemi munduar herë pas here ta sjellim në ekran këtë fakt. Ndonjëherë bukuria, dhe këtë nuk po e themi vetëm ne sot, por edhe Celine Dion është shprehur kështu, edhe Selena Gomez është shprehur kështu, edhe Hailey Bieber që ne e adhurojmë për fytyrën e saj të pastër, janë shprehur se bukuria nuk është vetëm në fytyrën apo në pamjen tonë, në mënyrën se si kemi një trup perfekt, në mënyrën se si le të themi jemi të kujdesshëm për të pasur çdo gjë në detaj, në perfeksion, por bukuria ka të bëjë dhe me çfarë ne jemi, me çfarë ne paraqesim te të tjerët. Dikush është këngëtar dhe zotron skenat më të mëdha me shumë fishek zjarre, me shumë shkëlqim. Dikush tjetër është mjek dhe dëshiron të bëhet për shembull siç është pjesa e gjeneratës Z dhe ka gjë më të bukur se sa profesioni human që mjekët kanë. Dikush është arkitekt dhe bën ndërtesat më të bukura, ndoshta nuk i realizon ai si inxhinieri, por ai i shkruan, i vizaton, i përpunon se nuk jam shumë okay ndoshta edhe me termat, por më mirë kuptoj. Ne besoj, kështu që të gjithë janë të bukur në atë çfarë dinë të bëjnë, sepse bukuria është edhe ajo që ne transmetojmë tek të tjerët. Ndonjëherë qoftë të qenurit pozitiv, ndoshta edhe shumë gjëra nuk dimë të bëjmë mirë në jetë, dimë të bëjmë vetëm diçka. Por ama të qenurit pozitiv i dashur me të tjerët është vërtet një bukuri jo si përfaqësore. Dhe gjëja më e rëndësishme që duhet të vlerësoni tek njerëzit është bukuria e cila nuk duket në pamje, por duket në zemrën dhe në ndjenjat e tyre, në gjërat e bukura që bëjnë, në gestet e bukura që në lëmë për shtypje për shumë ka. Uroj t'ju kenë pëlqyer këto këshilla apo tips që ne kemi transmetuar deri më tani, duke folur sa i përket një bukurie të përjetshme, duke qenë se e dim se vajzat janë vërtet të apasionuara dhe duan pafund që të mbajnë ato linjat e tyre perfekte, të paktën siç i mendojnë ata rreth perfeksionit. Ne në fakt edhe her pas here kemi sjellur influencer të ftuar, të cilët na kanë transmetuar shumë mesazhe, por sot vendosëm që të kishim le të themi një bisedë virtuale mes meje dhe juve që më ndiqni nga ekrani me këshilla, të cilat nuk vijnë personale nga dikush dhe se si i ndjek, por në këtë rast nga personazhe të Hollywoodit, të cilët le të themi kanë ditur se si të jenë të përjetshëm, të bukur. Kështu ne do të rikthehemi vetëm pas pak, por nëse mendoni që un sapo thash nuk kishim një influencer për të diskutuar, kjo nuk do të thotë se nuk do të kemi një të ftuar interesante e cila do të na sjellë sërish në fushën e bukurisë, po këtë herë të modës dhe të lojrave. Rikthehemi vetëm pas pak, ju mos u largoni nga ekrani sepse vjen postoje ose kaloje.